Ky është momenti kur Hekuran Billa sapo është qelluar për vdekje në komunën e Parisit, lagjen më të populluar të Tiranës. Ai po shkonte për të marrë motrën kur dy persona të maskuar e qelluan brenda në makinë ecje sipër. Hekuran Billa ishte duke lëvizur në zonën e komunës së Parisit, kur sapo ka ulur shpejtësinë, një makinë Benz me portabagazh i është futur në parakalim dhe ka qelluar me breshëri plumbash. 30 gëzoja ka gjetur grupi hetimor në vendin e ngjarjes. Ishte ora 22 e sejntes kur 40 vjeçari po afrohej në hyrjen kryesore të një qendre tregtare nga ku do dilte e motra që sapo kishte mbyllur dyqanin e këpucëve që kishte në pronësi. Një automjet i parkuar dyshi ka bllokuar rrugën dhe autorët kanë shfrytzuar rastin për t'i dalë në krah makinës së tij, një BMW X6. Hekuran Billa ka tentuar të largohet duke goditur dy automjete të tjera, por atentatorët e kanë goditur plot 11 herë me një armë automatik MP5 të përshtatur me silenciator. Kjo foto ekskluzive e siguruar nga televizioni Klan vetëm pak minuta pas vrasjes tregon precizionin me të cilin është qelluar brenda një perimetri të ngushtë në xhamin e shoferit të makinës me timon anglez. 40 vjeçari ka gjetur vdekjen e menjëhershme, siç duket edhe nga kjo video e kamerave të sigurisë në momentin e të shtënave në zonë. Ka pasur këmbësorë të shumtë, por fatmirësisht u kanë shpëtuar plumbave. Ky është momenti kur mjekët marrin trupin e Hekuran Billës nga makina BMW për ta çuar në morgun e Tiranës. Pas ngjarjes, autorët janë larguar me një makinë Benz të vjedhur në Kukës, ndërsa targa të vjedhura në Lezhë. Ka dyshime se një tjetër automjet ka ndjekur lëvizjet e Hekuran Billës në Tiranë para se ai të shkonte te komuna e Parisit. Ndërsa mjeti i përdorur në atentat u gjeti djegur në prezë të vogël. Rreth 12 minuta u është dashur autorëve për të ardhur nga komuna e Parisit pranë labidarit të Pezës, ku në një rrugë fushore kanë djegur makinën e tyre. Në vendin e ngjarjes, makina Mercedes-Benz është krumbuar nga flakët. Hetuesit nuk kanë asnjë provë bindëse për të identifikuar ata deri në këto momente. Hekuran Billa kishte vetëm 5 ditë që ishte kthyer nga Belgjika. Në muajin janar ai kishte hapur një biznes për dhënien e makinave me qira dhe kishte planifikuar ta inauguronte javën e ardhshme. Burime nga grupi hetimor i than televizionit Klan se pista kryesore e hetimeve është ngjarja e ndodhur në Britaninë e Madhe në vitin 2006, ku Hekuran Billa ka vrarë 20 vjeçarin Prel Marku dhe ka plagosur 3 të tjerë. Familjarët e Billës janë shprehur në polici se e kanë mbyllur konfliktin e vjetër dhe se Hekurani nuk kishte çështje të hapura, por policia nuk e përjashton këtë ngjarje nga hetimet. Një pistë tjetër është konfliktet e lindura nga aktivitetet e palikshme në Belgjikë dhe Angli, ku disa media shkruajnë se Billa merrej me trafikun e drogës. 18 persona janë shoqëruar si të dyshuar për ngjarjen, por ata kanë mohuar të kenë lidhje me vrasjen dhe janë lënë të lirë.